Përmes një projekti për digitalizim, tashmë do të identifikohen cilat shtëpi kanë shërbyer si shkolla në periudhën e luftës në Kosovë. Që nga viti 2019 nisi procesi për ta formuar listën e këtyre shtëpi shkollave nga Drejtoria Arsimit e Ferizajt në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit, Shkencës e Teknologjisë e organizatës Space Syntax. Ka qenë një projekt i cili ka filluar në vitin 2019, ku është kërkuar nga të gjitha shkollat në komunat në Republikën e Kosovës, apo shkollat ku kanë qenë shtëpi shkolla në fakt, nga Drejtoritë Komunale të Arsimit, që në bashkëpunim me Ministrinë e Kulturës, Rinisë dhe Sporteve, si dhe me ndihmën e organizatës Space Syntax, të bëhet verifikimi apo gjetja këtyre shkollë shtëpia dhe mënyrë që të bëhet pastaj verifikimi i tyre dhe të bëhet një digitalizim i tyre, sepse e dim që këto shkolla dhe shtëpi kanë funksionuar dhe kanë shërbyer jashtëzakonisht kohë shumë në një kohë kur sistemi arsimor ishte i mbyllur, në fakt institucionet edukative arsimore ishin të mbyllura për shqiptarët. Dhe duke pasur rëndësi, duke pasur parasysh rëndësinë e kësaj, atëherë nga viti 2019 ka filluar deri më tani duke u bërë hulumtimi, gjetja dhe verifikimi e të gjitha këtyre shkollë shtëpia, mënyrë që pastaj të vazhdojmë me digitalizimin e kësaj harte. Jo tani më e keni pa, ne kemi bërë edhe publike në komunën e Ferizajt, e kemi bërë një gjë të tillë, kuptohet me ata të cilët i përmenda, edhe përmes ministrisë, por edhe përmes organizatës, por të gjitha informacionet të cilat janë kërkuar nga Drejtoria e Arsimit, ne kemi dhe në me ko, varsisht nga që shkanë informacion që shkanë ordhur dhe nga drejtorët e shkollave. E dim që nuk ka qenë procesi lehtë, sepse nuk është e lehtë të verifikohet diçka që ka qenë e kaluar. Ky është parasysh kësaj që një pjesë e këtyre shtëpi shkollave dhe janë rënumar dhe nuk e kanë gjenduar kohës apo për arsye të tjera, por megjithatë ne kemi arritur që në fund ta përmbyllim një proces të tillë dhe po besoj se kemi mbyllur suksesshëm pavarësisht disa problematikave të cilat na kanë shfaqur pas publikimit të kësaj harte digjitale. Megjithatë, ne do të shohim një mundësi se çfarë do të bëjmë këtë drejtim, në mënyrë që ndoshta ti përfshijm edhe ata të cilët pretendojnë se kanë qenë shtëpitë e tyre shkolla në kohën apo në periudhën për të cilën po flasim. Në Ferizaj e Rrethin tashmë janë regjistruar rreth 230 shkolla, ndonse Drejtoria e Arsimit edhe tutje ka pranuar dëshmi se ky numër mund të ndryshojë pas verifikimit të dëshmive. Në bazë të hulumtimeve dhe statistikave të cilat janë marrur nga drejtorët e shkollave apo nga vendet ku kanë qenë shtëpi shkollat dhe nga analizat të cilën kemi bërë nisi Drejtori Komunale e Arsimit, kemi ofruar 232 shtëpi shkolla të cilat kanë shërbyer në kohën e okupimit dhe kanë shërbyer që nxënësit tan, fëmijët tan të ndjekin procesin edukativ arsimor në kohën kur ka qenë vështirë të bëhet një gjë e tillë. Prandaj ne do të jemi falënderues, do të jemi mirënjohës të gjithë këtyre dhe po besoj se në procesin e sipër do të kemi parasysh që këto pronarë të këtyre shtëpi shkollave të jenë më të privilegjuar kuptimin e ndonjë mirënjohje apo të ndonjë hapi tjetër të cilën duhet ta ndërmerr edhe komuna e Ferizajt, gjithsesi Drejtoria e Arsimit, por edhe Ministria e Arsimit, sepse janë njerëz të cilët kanë kontribuar shumë dhe mjaftueshëm dhe kanë ngritur fakt, kanë ruajtur në fakt procesin e edukimit dhe arsimimit të gjeneratave të reja për të vazhduar pastaj edhe me procese të tjera të cilat kanë qenë shumë të rëndësishme për Republikën e Kosovës. Rreth 3000 shtëpi në Kosovë kanë shërbyer si shkolla përgjatë viteve të luftës. Deri tani platforma ka identifikuar shtëpitë për komunën e Prishtinës, Gjakovës dhe Ferizaj dhe në vazhdim do të plotësohet edhe me të dhëna nga komunat e tjera.